Lufta te dera, Gjermania u rekomandon qytetarëve të mbajnë ushqime për 3 deri në 10 ditë. Zyra Federale e Mbrojtjes Civile dhe Ndihmës ndaj Fatkeqësive paralajmëroi në raportin e saj më të fundit se lufta nuk duket më aq e pamundur sa disa vite më parë, duke rekomanduar ruajtjen e rezervave ushqimore për një periudhë prej 3 deri në 10 ditë. Për herë të parë, pas 35 vitesh, Zyra Federale e Mbrojtjes Civile dhe Ndihmës ndaj Fatkeqësive, BBK, po paralajmëron për mundësinë e luftës. Agjencia thekson se Gjermania mbetet një nga vendet më të sigurta, por ka publikuar një udhëzues të ri me këshilla për përgatitje në rast krize. Në dritën e luftës pothuajse katërvjeçare të Rusisë kundër Ukrainës dhe kërcënimit që Kremlini vazhdon të paraqesë për sigurinë europiane, BBK ka përditësuar rekomandimet e saj pas shqetësimeve të shumta që qytetarët i kanë shprehur agjencisë për rrezikun e luftës. Gjithmonë ia vlen të jesh i përgatitur paraprakisht, tha Ralf Tiesler, president i BBK-së. Udhëzuesi i ri me titull Përgatitja për kriza dhe fatkeqësi përfshin këshilla mbi mënyrën se si të identifikohen dezinformimet dhe ku të kërkohet strehim gjatë shpërthimeve apo sulmeve të tjera në zonat urbane. Gjithashtu trajton mënyra për të përballur frikën dhe ankthin në situata ekstreme, nga fatkeqësitë natyrore deri tek lufta. Që nga botimi i parë në vitin 1990, skenarët ushtarakë nuk ishin përfshirë në këto broshura. Deri tani fokusi ka qenë kryesisht tek fatkeqësitë natyrore dhe dështimet teknike, si rasti i fundit në prill në Spanjë dhe Portugali, ku një defekt në rrjetin elektrik la miliona njerëz në gadishullin Iberik pa energji. Tashmë për herë të parë përmenden edhe kërcënime hibride si sulmet kibernetike ndaj infrastrukturave kritike, strategjitë e dezinformimit, sabotazhi dhe lufta. Ne po përjetojmë një situatë globale që shqetëson shumë njerëz, tha Tiesler. Në udhëzimin tonë të ri, duam të ofrojmë mbështetje dhe orientim atje ku njerëzit janë të pasigurt ose kërkojnë informacion. Përmbledhja e qartë e mundësisë së luftës lidhet pjesërisht edhe me debatin mbi krijimin e detyrimit ushtarak dhe përdorimin e dronëve.